Sot, po të zihemi kush do marri lekët që do prodhojnë nesër. Ndërkohë që këto lekë që mund prodhoheshin që sot, edhe sot, edhe këto ditë nuk e di se sa është shtyrë pa afat. Nuk u la afat. Nuk e dim se ku do të jetë në seancën e radhë. Pastaj do të ndalemi këtë procedurë. Pra edhe sot e këto ditë, që është një periudhë pa afat, këto lekë nuk do t'i kemi. Pra ne po zihemi, këta po zihen se kush do t'i marri këto lekë, pra do t'i marri federata, apo do t'i marri federata. Do jetë kokshi, do ketë konflikt interesi, do bëhet, do bëhet. Dhe në fund fare, pra ajo që po zihen janë ca lekë që nuk i kanë. Se duhet të futet ligji në fuqi që ti ken lekët. Këta çfarë po bëjnë? Këta po e vonojnë ligjin, duke ja lënë miqve të tyre. Mos mendoni se është kot. Ja u lëmë miqve të tyre këtu. Ata deputetë që kanë votuar pro propozimin, apo që kërkojnë që ta çojnë përpara propozimin e zotit Braçe, nuk besoj se kanë pasur problemin e konfliktit interesit, se nuk e pash të përballen me konfliktin interesi për shkak kur janë trajtuar kontratat inceneratore për shkak. Apo ligji i teatrit. Që vajti me emër mbi emër të kompanisë e cila do të bënte zhvillimin e truallit të teatrit atëherë, pa nëse keni parasysh. Më kupton? Ishin po këta deputet. Pa gjatë atëherë që ishin shumë të shqetësuar për konfliktin interesi, se mund si është një ligë me emër posaçëm fusha. Ë? Një fecë ligji fusha. Këta deputet janë ata që janë shumë shqetësuar sot për konfliktin interesi. Ndërkohë çfarë bëjnë? Që është shumë në rogos kjo. I lënë lekët, vazhdojnë lekët shkojnë aty te vendi. Ka ndeshje sot, ka ndeshje nesër, ka ndeshje pas nesër, vazhdojnë pas. Eci, 1 miliard euro në vitë në Shqipëri, nga basa, prodhohen sot në Shqipëri nga basa. Dhe këta, me këto veprime që bëjnë, pikërisht këtë favorizojnë. Pikërisht këtë favorizojnë. Këtë procedurë po favorizojnë. Duket sikur janë shumë të shqetësuar për konfliktin e interesit, ndërkohë që do të shërzihen. Po, më do të difuzim, do të difuzim. Pra, një parti jemi. Një grup parlamentar janë, ministra, qeveri, komisione, etj. Dhe kishin dhënë përpara, po të kishin halli.